lind të theksohet, se Shqipëria ka marrë një vlerësi për faktin që politika e saj e jashtme është në përputhshmëri të plot me parimet e politikës e jashtme dhe të sigurisë të bashkimit evropian. Ky takim ofroi edhe një mundësi të jashtëzakonshme për zhvillimin e një varg takimesh bilaterale me homologët e vendeve të ndryshme të bashkimit evropian, me që rast patëm mundësin të komunikojmë rezultatet kryesore të reformave të arritura në Shqipëri dhe natyrisht domosdoshmërinë e hapjes e negociatave në qershorin e këti viti. Procesi i zgjerimit vazhdon të mbetet një prej prioriteteve qëndrore të presidencës rumune dhe përgjatë gjitha takimeve që kemi pasur me homologët e bashkimit evropian, kemi marrë një vlerësim jashtëzakonisht pozitiv për ecurin e deri tanishme të procesit të hapjes së negociatave për antarësim. Kemi diskutuar për ecurin e procesit të screening, me që rast kemi marrur një notë skajshmërisht pozitive për veprimtarin e deri tashme të institucioneve të Shqipërisë në procesin e parafrimit të legislacionit, dhe në fund po ashtu kemi diskutuar për domosdoshmërinë e thellimit të komunikimit politik për të arritur objektivin e synuar për hapjen e negociatave për antarësim në vitin 2019.